Po rrit, au rrit. Ti Prima. Si ka kumpton o qit? U subhanallah, që ishmër koka. Koka ishte këput pe. Kejta? Ku? Ku më vdik shoqja mund të tërmeti, evi. Ka. U, zdu ta kujtoja të moment. Qysh pa kry e kanë shtim vërra? Me kry, me kry. Po, nuk doni të zbulonin, se së banë me fol, nuk doni me zbulu arkivolin. Unë vajta... I thash babës dhe thash du ta shofto se kam pa shumë shoqe bejevin. Edhe me i kishë mbulu me pa mbuk se ishte komplet e fryrë dhe nëzirë. Trupi ishte imbuluar me qarqaf. I këmër se tuk nga pijenal. Kua për që e ju ga mave? E la këm po. Të i shtu nga pasha Allah me baje po dhe des. So sa, si me kom flej do këtë. A si që i verë dhe së me prejk. Sunt preco, vă se să-și dicica si cucul. Am baru, mă cam aruș de geam. Po de? Copii ia si cuie verde. Deci mă tapă mai curs n-ai prank și ca de ca tu. Ai șola zodi curniet, mă ce ne pon ieri de tu bistic poză, ti șola cu. Ce pot garantai? Cure mora veș pe șoșen time, cure mora veș pe șoșen. Cure mora veș. Se ișe mai. Se cam besu. Se cam besu ce ca de din. E ti cu e con? Lușie, fshat. Në fshat kam qenë atë natë. A bënë kam qenë piratë? Atë natë u kam qenë fshatë e kushërira ime, u lëkun shpia, po... E di si ka qenë? Kam qenë në një gjumë aqë të thellë, sa vetëm dy lëkundjet e fundit kam bjerë, dhe jam të shohë, edhe nuk e kam ditë, thash mos ka... Do me thënë, aj shumë kam qenë gjumë, atë natë se kom zurë gjumë i vdekjes. Se kam djerë hi, qirë, dhe jam të kushërira. Tërmet, tërmet, thash, hajde me, tërmet kësho, bedin, tërmet, hajde. Vesh dridhje. Dridhje, tërmet vesh dridhje. Kur vesh lajmet, kur ja ka fut 7 njëzit prap. Po, edhe në Kosovë. 7 njëzit, po, jo aq i fort, thash, ua, thash, tërmet, thash, po të në kishën e kjo tërmet natën, që ato kishë e bërë, thash. Në 7 njëzit ka qenë, 7.20. 7.20. A keni, po edhe në Kosovë, në tjetë më njëz ka pas bërë. Kur më? Qatar kur ja pa të bëhe atje. Aaaa, 7.20. Dhe notën edhe në mëngjes, po. A bën punë fshatët e? Kështët e po, punë a fshatë janë. Ua, fyti që mbra. A përshaj ki që sa mirë. Ka mërët zotit, ka që qatjele. S'kam qenë atë ditë me i shokje në Tiranë, tha dhiva mbrek, tha kur atër me ti, shqyqyrë që s'ke qenë, tha. Shqyqyrë që nuk e qenë ki që tha se dhiva mbrek. Lëtun dhe i shpia, më isha të këpust, e gupton? A të ditë, më smëzin të gjumi. Jo se smëzin të gjumi. Kisha një si pandim, pas e... Si fritë, po. Kura të rmeti, unë s'kam dirë gjë hiqë. Unë të të shakur flejsha. Unë të më ne bleva krevetin e ri, në udrelke, dhe isha shakomë, këj krevet që udrelke. Krevet e rije. I në që këtë banesës të rote push, bla bla. O, da viti banesat këshu, ma i këshu. Ala, o, jetan banesat. Aja tham halon. Titin kat jam, oj budolle. Edhe tash? Titin kat. Logaret e të fart livrit me krevet. Aja, normal ti. Shka të livrit këj krevet i ri mërë. Këndo i ri mire rosh. Dhe që kur ta merë njën banesa dhe... Ja, banesa shkën ku të shemat, shkën pikotit pur. Pinoltit shkën të push, bum. Po, po, pe i poshtit shemat. Po dhe? Pe i poshtit të nalt. Po dhe ajo nalt vjen dhe pusht, pusht shemët kejt, ajo vjen kështu vum. Se edhe për me, ty bësti këfosh allaz më ndodhë kur banesa kështu kla. Po dhe. Pak historira, tragedira kemi parë në për Youtube në përbot, pa i rasin Turqi që vdesë me mira vetë. Më dhimbje madhe për zdotin, u qa dhimbje, u shumë. Ja, këture, famë të shumë atë. Kur një të më gjendit qka kur jam ljarë familjes. E disa ka me gjithë. Asi jërë mos të ndodhë, kur? Ta njëtën ka moment për shumën marak. Për qa? Qa të rjetëm e ti do vdesër, ti mbjullë të sytë do mbjullë të rjetët. Po i qurë. Po i mbjullë të sytë. Po i mbjullë të sytë. Po i mbjullë të sytë me i zinqenë nëse se konë ofër familjes. Po marë. Po atë ditë e shoqja i erë mu patak, sa e pash këshu, e pash vetë me sytë e mija, o e s'pullu banë kivolle. Ah. E kishë mbullu me pa mbuk dhe busë roza. Qysh më ref? Busë roza e kishë ly. Ja kishë ly? Busë roza. Se? Pa shtu e ly njeri, unë ku vikën. Shme e ly? Ka tradita, tradita. I kini në Shqipni shtë tradita? Busë ti e kishë ly me të roze, maj men. Evi, mraf pika gjinar. E të baj gora? Kush maj? E be normal haj gora, mësë t'lu i shash. Busë mja ly maj! Shqipni tradita pas kanë qashtë të i te. Kure shere, kure shere. Vjoj veshim e t'bardha.
Aha. Kur e shere. Pik të rinis kështë. Kur e shere. Buzë e kështë ly me të rozë. Së du me fatë. Edhe ftyra me pambukë. Si ishe edhe komplet e fryrë e mëgjyrë dhe. E punë, kur e kapa unë të koka, e lëvizi koka këshu. Se e kapa unë, e këputur pra koka. Wow. E këputur vena brenda. O, dhej tërmeti poshtë, bi, hekri, biri. Qa pret më ti? Gips, a ky dhe ky të vret. Po ata zguxojnë. Ç'kjo s'të vret? Zguxoj me atë në banesë. A jeni në shtëpi? Sa më bëm botër më atë. Nej, sa më pas shkru me edhe në mu. O, po me pas shkru me vdes edhe këtu, palojnë pilaf. Po dhe? Po. O, Allah. Shë dhe e këshyri që të ven, në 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 tutat. Me bëm më botër më atë, që të s'kina ka i, që të s'kina me dhe. U, supon, Allah, mund gjithë se s'pajda në vete. Ja, maj se këtu zë nuk zegjë larkë qafë. Ai gore. Bitër me të këtu, e disa e sigur të jam këtu, bitër me të zdalë hiqë. Se di që nuk shemet. Kush nuk shemet? Kush nuk shemet e ljup? Vete për të bje tek pit të të balë. Turki, në Turqi që e rotër me të, në Shkup. Shumë pa të mështë. Po pra, Shkup rata një para një vjetë ka qenë Shkup. Vjetë, po po e kam qenë shpi. Nuk, ndalon të moj. Macja e ndje, macja. Matja ka ndje. A shumë thosë që kërë konë të jafë intervjistë edhe kërë ti po atë botë u dridhë pa këtu ka. Qëtësënë, qëtësënë, qëtësënë. Qëtësënë. A më keqë, më rotë. U të të shpinkej. Po zotë ju të po shkaj na të bë? Po. Tërmeti i thonë që ndoshtë edhe nga gryerja e tokës, nga plaka tektonike, gryet tokës dhe vend, e din? Nga nafta, nga të... Po, moj, si jo. A ki që zoti ishtë lëna të fuqit e vejta më zbajgore? Ilë, po normale, po. Se bejpet. A? Se bejpet, po thotë. Se bejpet, po. Se e gryne, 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 me vite tokën, e gryne, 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 plaga tektonike. Po. Afrohet, e? Se di, zavend toka, toka zavend. Po që mos ishtë zavend dhe mbala që të dhenë, dhe toka zavend dhe vetë. A më keshë, me. Tu, të rishte më është. Valaj, po të dojë zoti, që asë në bëmë. Ona, në bje këna, në përmë. Ona, ku më thonë, në moment që bëhet luft, veç pikatit të tërë, veç kam i lonë. Se... Që luft e me që shpa? Se ka në lonë, me bëmë bëhet luft. Ma mirë në zvjetë në vetë, sa vjenë, po... shkovi masakren. Ha tjera se në vendë pasurit. Ata këput dorën, ata i këmishin për zgjalli, shka për të vinë? O, zëtë, uff, ku më knasht njësë ose natë të zguzoj me hongët. Në batratë të bërë në vetë të e ka mora i pikën. Aja, e ke mos ma gërdesh ata, e ke i kise tullë në notën. Ding, ding, ding. Ka... Me gjëme më trafo më gëzonë që më më bëja. I pat me thikë, dhëtë në ven, i pat lënë që të... E budalitë si në kryja, e ka ngullë thikën. Talë në një vide atë ja e krytë një... A, në s'kum flejtë, 3-4 ditë s'kum flejtë, janë gjyshtë.